Për disa ditë vëmendja opinionit publik ishte kthyer ka një shkollë në Gjakov, e cila ndaloi hyrjen e nxënësve me veshje fetare brenda. Më pastaj drejtoresha shkollës, e cila edhe u kërcënua, shpjegoi se vetëm po zbatonte një udhëzim administrativ të Ministrisë së Arsimit. Mirë po, si pas njësve të arsimit, ky akt ligjor duhet të rishikohet e madje edhe të ndryshohet me që ka kundërshtime kushtetutën. Rishikimi i këtij udhëzimi administrativ është i domosdoshëm. Ajo padresi ndaj vajzave me mbulesë nuk guxon të institucionalizohet tutje. Të gjithë fëmijët kanë të drejtë të barabartë të shkollimit dhe asnjë akt legjislacioni sekondar nuk guxon të u akufizojë të njëjtën. Mirë po, si pas ish zëvendës Ministrit të Arsimit, në kohën kur u miratua kjo ofzim administrativ, pika që ndalën hyrin e nxënësve me veshje fetare në shkolla, është plotësisht e ligjshme. Ofzimi nuk është antikushtetus, sepse edhe i referohet në entitet të Republikës, kushtetutës Republikës Kosovës, ku Kosova përcaktohet shtet laik, dhe gjithashtu, në vitin 2011, një palë cila u ka drejtu gjykatës kushtetuese, e ka humbur rastin. Se a ka hapësirë për ndryshime në këtë udhëzim apo jo, Ministria e Arsimit ende nuk është deklaruar. Megjithatë, sipas ish zëvendës ministrit, mos deklarimi ministrisë rreth kësaj çështje është çështje e gabueshme. Kemi po një heshtje të pashpjegueshme dhe të paakceptueshme nga Ministria e Arsimit, pra nuk kemi një qëndrim të Ministrisë së Arsimit lidhur me këtë çështje. Nuk kemi parë një qëndrim të Ministrisë së Arsimit ndaj liçimit që është duke i bërë një drejtoreshe, e cila e ka zbatuar një udhëzim administrativ që është në fuqi. Ky udhëzim administrativ hyri në fuqi në vitin 2010, kurse në nenin 3.1.13 thuhet se në shkollë ndalohet uniforma fetare.